Gurë të gjallë, të ndërtojmë një jetë të themeluar mbi shkëmb, mbi gurin e qoshes, Jezus Krishtin. Mesazhe i ndryshuese nga shërbesa e pastor Shkëlqim Barakut. Perëndia i mban premtimet e tij. Përgjatë historisë ai ka treguar se si ka mbajtur premtimet e dhëna ndaj Abrahamit, Mojsiut në lidhje me popullin e tij. Po ashtu ai mban edhe premtimet e dhëna ndaj nesh. Ne duhet të ecim me Perëndin. Ai e di se si do ta marrim premtimin, ku dhe kur do ta marrim atë. Ne duhet të lejojmë të udhëhiqemi prej tij. Rruga për të vajtur tek premtimi do të ketë edhe pengesa dhe vështirësi. Perëndia e di ku e ka lënë atë gjë që është për ty. Perëndia dikon kur ti duhet të vesh ta marrësh atë. Dhe ajo që është për ty, prek për ty. Në vijim juftoj të ndiqni pjesën e dytë të mesazhit, premtimet e Perëndis nga pastor Shkëlqim Baraku. Perëndia i mban premtimet e tij. Dhe ja, Perëndia i tha Abrahamit të bëjë një kombë të madh. Dhe ja, ne sot e shohim këtë kombë të madh. Në të gjithë botën është kisha e Jezus Krishtit. Për të marrë premtimet e Perëndis, na dalin 5 probleme. Na dalin përpara. 1. Rruga për të premtimi është e panjohur. Rruga për në premtimi është e panjohur. Është një rrugë e re. Dhe për çdo njeri këtu ka frikë të bëj plane, Perëndia i bëri një premtim Joshuas. Dëgjojeni me vëmendje. Perëndia i premtoi Abrahamit fillimisht: "Lere vendin tënd dhe shko atje ku unë do të dërgoj." Dhe Abrahami e la vendin e tij për të shkuar atje ku Perëndia do ta dërgonte. Edhe ai shkon atje ku Perëndia e dërgon. Dhe ai nuk e dinte se ku Perëndia po e dërgonte. Dhe ai nuk e dinte rrugën se ku do të shkonte. Dhe do të kalojmë në histori shumë larg. Dhe Perëndia i premtoi Mojsiut, i tha: "Ti do të kthehesh në Egjipt dhe ti do të udhëheqësh popullin tim nga skllavëria në Egjipt në tokën e premtuar." Toka e premtuar ishte Matan detit kuq. Matan shkretëtirës. Matan shkretëtirës. Nuk do të zgjatemi shumë. Perëndia i nda detin dhe Mojsiu shkoi. Dhe Perëndia në shkretëtir e ushqeu Mojsiun dhe popullin e tij, Me manën qellore dhe me mish me turtuj që zbrisin nga qielli. Pra Perëndia u kujdes. Dhe ja Mojsiu shkon dhe shikon tokën e premtuar, por nuk mundet të kalojë Matan për shkak të mëkatit. Dhe Perëndia i thot që ti do të bekosh Joshuan, dhe Perëndia bekon Joshuan, Mojsiu e bekon atë dhe premtimin do ta çojë deri në fund me anë të Joshuas. Dhe Joshua kishte një lum të madh përpara. Si është shemri i lumit, ju kujtohet? Jordan. Pra lumi Jordan përpara Joshuas. Dhe në atë sinë ai ishte i mbushur në të gjithë brigjet e tija, plot e përplot me ujëra. Dhe ishte e pamundur që populli i Perëndis të kalonte dhe qyteti i parë që do të hynin është Jeriko. Dhe Perëndia i thot, le të lexojmë në kapitulli 3 në Joshua, vargu 4. Perëndia i thot të urdhëro prifterinë të tu, të marrin arkën e Zotit, të ecin për para, të marrin arkën e Zotit dhe të ecin për para. Sepse unë do t'i ndaj ujrat. Dhe ai kalon dhe parakalon arka e Zotit për balë gjithë popullit. Dhe popullit parakalon në arkën e Zotit. Për para fjales Perëndis. Arka e Zotit kishte gurët e shkruar nga dora e Perëndis, nga gishti Perëndis, pra fjala e Perëndis. Midis jush dhe arkës do t'ket një largësi prej rreth 2000 kubitësh. Mos ju afroni asaj me qëllim që të njihni rrugën në për të cilën
duhet të shkoni, sepse deri tani nuk keni kaluar kur në për këtë rrugë. Që të marrësh premtimin e Perëndisë, mos prit që ti ta marrësh premtimin e Perëndisë me rrugët e tua, me mënyrën tënde të ecurit, me kulturën, me mentalitetin dhe me natyrën tënde të vjetër, ti të shkosh dhe të marrësh premtimin e Perëndisë. Perëndia ka bërë një premtim për gjithë secilin. Perëndia nuk do asë edhe një njeri këtu të lëshojë një lot të vetëm. Perëndia e ka bërë këtë premtim. Ne nuk e marrim. Dhe çfarë thotë? Do të mbani një distancë. Fjala e Perëndis do të jetë përpara. Ne jemi si ata fëmijët e vegjël. Nëse fëmijët e vegjël i mban në për duar dhe del shëtitje, është e pamundur mos pengohesh, është e pamundur mos dalin përpara teje ata. Edhe ne kështu duam të dalin përpara Perëndis, sepse ne shohim pak e themi e gjetëm se ku është. Unë kam qenë i vogël dhe desha të shkoja në një fshat. Isha i vogël, po fshat larg. Edhe thashun, do shkoj të ta gjej rrugën vetë. Ika në Lozhan, nga Lozhani duhet të vinja në atë fshat. Edhe tashi në një vend e dinja që ndaheshin rrugët, një në të majtë, një në të djathtë. Dhe u friksova tashi, thash, këtu s'më kujtohet mirë, majtas a djathtas? Po shkoj njërë majtas. E pash, jo, në kratë djathtë duhet të ishte lumi, lumin unë e kam kratë djathtë. Atëre u të roqa dhe shkova djathtas. Ika djathtas. Tashi djathtas, një rrugë shkon të matan në lumit e një rrugë buz lumit. Tashi këtu më prapë isha në dyshim. Edhe pash, po ngryseshe. Akoma ishte djeli, nuk ishte perënduar, por po vinde muzgu. Edhe eca pak, eca dhe pak edhe pash disa gjera të barda. E gjeta, thash. Ja, e gjeta, qenë kam i menqur. Edhe ika me vrap, kur u afrova, edhe ishin ca gur varesh. Edhe fëmi i vogël, unë kisha dhe frikë të kalonja në për varet. Atëre ika me vrap, vajta ku isha, kështë është një riu. Shikon një gjithë vogël, dhe ajo është, kur afrojt, dhe të jo sesh kjo. Lere Perëndin të shkoj për para. Perëndia e di rrugën. Perëndia e di ku i kalen premtimet e veta. Perëndia e di ku i kalen atë gjë që është për ty. Perëndia dikon kur ti duhet të vesh ta marrësh atë. Dhe ajo që është për ty, pret për ty. Në të gjithë planetin ton, Perëndia ka plan për çdo njeri që merr frymë, është apo nuk është besimtar. Dhe Perëndia pret më së pari të besojë në birin e tij Jezus Krisht. Të marr frymën e shenjtë, frymën e Perëndisë, që të kuptoj rrugët e Perëndisë, të ndriçoj mendjen e tij për të parë planin e Perëndis, për të parë premtimet e Perëndis dhe për të marë premtimet e Perëndis. Rrugët janë të panjohura. Në një rrugë të panjohur, si mundet të shkoshti? Unë kisha shkuar njërë dhe se gjenja dot. Unë kisha shkuar njërë dhe nuk e gjenja dot atë rrugë. Dhe ti nuk e ecur kur në këtë rrugë. Ti nuk e ecur kur në këtë rrugë. Prandaj, Perëndia i di rrugët. Mos ki frikë. Ti digjo zërin e Perëndis. Nëse Perëndia të flet në zemër, duhet kuptoni çfarë është nga Perëndia. Të ja them njëherë një dëshmi që dha njëherë, kam thënë 100 herë ose 200 herë, nuk e di sa. Me 100 që duhet të numërohet. Që ju luta Zotit për një të dashur dhe Zoti që është shumë i mirë me mua dhe më dha dy të dashura. Nuk është nga Perëndia. Kështu që nëse keni dëshira të tilla, lexoni Biblën dhe shikoni në Biblë, është nga Perëndia. Po, është nga Perëndia. Është nga Perëndia. Ti s'mund të shpërndash drogë e thuash smëzuri policia. Është nga Perëndia, jo. Ti ke bashkëpunuar me djallin. Prandaj, bëni kujdes, premtimet e Perëndisë janë të shkruara në Bibël. Premtimet e Perëndisë janë të shkruara në Bibël. Kush le shpinë e ti për lavdin e emrit tim, do të ketë shtëpi. 100 fish, që në këtë botë. Dhe në qovë se kejnë 100 fish, mos u qudit nga Perëndia është. Po në qovë se nuk e lenë gjithë shka për lavdin e emrit e Jezus Krishtit, bëj dyshim në të esh, apo se është nga Perëndia. Nuk është nga Perëndia. Premtimet e Perëndis do t'i marrësh ashtu si që janë shkruar. Ato që janë shkruar. Perëndia nuk mund të lëviz malin, se ke dëshirë ti të bëhesh magjistar. Perëndia do ta lëviz malin kur bëhet pengesë që ti të vesh të marrësh premtimin e Perëndis.
Dhe mali është problemi që do del përpara. Njerëzit që do të bëhen xhelos, njerëzit që do të kenë smir, njerëzit që duan allet e tyre të zgjidhin duke t'i shpërndar ty dhe jo duke edhe në barën e tyre Jezus Krishtit. E do të bëhet një bare madhe e do të dalë përpara, e ti do të tremesh, do të stepesh e do të rriqesh. Edhe e gjithë jeta e njeriu shkon ec përpara të rriqu, ec përpara të rriqu. Jo. Ec drejt. Ec në rrugën që Perëndia do të hapë për ty. Është rrugë e re dhe do të ketë patjetër dhe padyshim do të ketë pengesa. Dy, në pengesat përsëri. Pra ecim në para në rrugë të panjohur. E dyta, do të ecim në rrugë me pengesa. Ky është problemi. Që rruga për të vajtur në premtimi është me pengesa. Dhe ka shumë proverba për këtë. Po një proverb më pëlqen. Është për dembelin, por lidhet me këtë shumë mirë. Edhe thuhet që dembeli nuk do të punojë. Del për para, del të punoj në arë edhe këthe. Pse nuk punove? Ishte një luan në rrugë. Pse nuk punove? Ishte një luan në rrugë. Ka dojnë dembel që të edhe me i madhe. Dhe pse s'punove? Më kaloj një mi ati aq të meri kam sa s'ka këtë. Një gjenjë rju. Një luan ishte në rrugë. Do me thënë, qarë do ti të vdesu të taj? Prandaj, duhet të bëjmë shumë kujdes. Gjithmonë do të kemi një pengesë për para. Edhe pengesa do tjetë e madhe. Kush do të haq pengesën? Perëndia do të haq pengesën. Ne na duhet të kemi durim. Perëndia do të haq çdo pengesë që është përpara te. Në qoftë se ti bën përpjekje, Perëndia ri kur ti bën përpjekje të lëvizësh malin me duart dhe me fuqinë tënde, po të shikosh një fëmijë, të shikosh fëmijën tënd të vogël, 3 vjeç. Do të pëlqej të argëtohesh me fëmijën tënd. Ai me seriozitetin më të madh ja të themi 5 vjeç është një qikë më serios, edhe i bje një shkembit të madhi vetë duart në të që ta lëvizë. Dhe ati i lëvizin kembët e i duke si kur e lojtë i shkembit nga vendi. Dhe fillon të gëzohet, nga zëlejt, nga brenda. Dhe ti qben me këtë fëmi, ti rikë shumë nga sipër dhe i shikonë dhe knaqesh. Ishi pa ditur gjina. Nuk i thua, dare, letë shikojmë që bëjë këtë fëmi. Dhe kur e fillon që bie dhe pak herë dhe pasaj ti e merë, se shtrënguar shumë dhe e qon të pastrosh. Që ndodhë me ne? Kur e shikon Perëndia që ne po fillojmë të fëlliqemi, e na merë, thot, ikni. Kur ne kemi mbaruar fare, e thot, ikti tashi, dhe shiko. Kur ne s'kemi më fuqi të vrapojmë, ne duam të zgjidhim gjërat me mundin ton, me djersën ton. Është pa mundur. Për sëri në Joshua, në kapitulli 3 në vargu 13. Dhe ka për të ndodhur që por sa ta banët e kenve të prifterinve që mbajnë arkën e Zotit, Zoti gjithë tokës do të takojnë ujrat e Jordanit, ujrat e Jordanit do të ndajnë dhe ujrat që zbresin nga lartë do të ndalen tokë. Do të vini në tokën e premtuar. Është një lumë i madhë për para, një penges e madhe për para. Kur tabanët e kembëve të prifterinve që mbajnë arkën e beslidhjes, kjo është fjala e Perëndisë, kur të prekin ujrat, ato do të ndahen. Kur të prekin ujrat, ato do të ndahen. Çfarë ndodh? Ne vem dera tje, dhe bëjmë mapin e parë për para, edhe vem logjikën, e të rreqim mapin, e themi, si do të ndajnë ujrat? Si ka mundësi ujë që vjen nga lartë e të ndaloj këtu? Ku do të mblidhet? Ku do të shkojë kjo ujë? Dhe ne fillojmë të analizojmë. Por ujrat që janë poshtë ikin. Po ujrat që janë nga lartë, ku do të venë? Ku do të venë? Ne i mendojmë gjërat në standard njerëzor. Dëgjuat pjesën e dytë të mesazhit Premtimet e Perëndisë nga Pastor Shkëlqim Barako. Për çdo pyetje mund të na shkruani në adresën tonë elektronike radioemanuela@gmail.com dhe për çdo gjë mund të vizitoni faqen tonë emanuelradio.net. Deri në programin tonë të ardhshëm, miru dëgjofshim.